Mirë, shpërmbyllur kështu fazën 1-8 të përket këtij Europiani. Tani do të kalojmë menjëherë tek rrugtimi që ka mbetur të skuadrës dhe kalendari i sfidave të fazës çerekfinale. Sigurisht përballja më e madhe që na bie në sy Vilmar Spanjë Gjermani. Finale para. Ajo është e parakoshme, lëre tani. Ne na prek se na prek. Jemi edhe pak tifoz gjerman. Portugalia përballet me Francën, një tjetër përballje pretendentësh që besoj do i mbajë të gjithë të mbështyrë, ndërkohë që një ditë më pas Anglia luan kundër Zvicrës së Granit Xhakës dhe Holanda përball Turqisë. Shkurtimisht bëjmë nga një parashikim. Angli-Holland. Them që rrugëtimi i Zvicrës pavarësisht ka performuar mirë, shumë mirë deri tani, por që i vazhdoi besoj shprehjes të Rinus Michels të madhit, futbolli fitohet me cilësi dhe cilësia është dukshme. Gjysmëfinali është Angli-Holland aty. Anglia? Jam Holland. Është skeptike. Edhe pak me analizën e shet. Po, unë besoj që Spanjë-Gjermani është kulmi, ose një gjysmë finale parakoshme, se finale është finale, nuk i dihet. Do ndeshen dy mënyrat të ndryshme futboli. Gjermania që kërkon të përzjej pak me Spanjë, futbolin e vetë. Unë mundua Guardiola të fusë tiki-takën, por nuk arriti dot, bile i qakordoj fare. Tani, Spanja luan futbolin e saj, ka një ndryshim nga tiki-taka e nga dalë, ka filluar një tiki-takë më vertikale, ka dy ansorë shumë të mirë që unë e kam cilësuar gjithmonë, që janë dhe reziku më i madhë i kësaj skuadre për kundështarët, kurse Portugalia me Francën do tjetë një ndeshje nivellit shumë të lartë. Në qofse aty do ketë pragmatizm të këto të dyja, këto nuk din vetëm të luajnë mirë të bëjnë spektakel. Pra Portugali, Francë, unë e shofë një lojë të nivellit më të lartë se sa Spanjë Gjermani. Kristem, duke se rukë e qënë kundër me panelin, dojmë bësh për parashikimet i, lutem edhe njerë ndeshjet në... I kam shumë të qartë, e kam për që kurë logari. Gjermani, Spanjë, ndeshja më fort bi d'akord. Kush del? Pritja tani. Do dali pa tjetër Gjermania, sepse është në vëndin e vetë, edhe është një për logaritje, ku ka dal dhe Korea veriu e jugut në... Kur u bë në Kore, më të dhe se më bëjmën, do dali dhe Gjermania në gjusë finale, pa me rakë. Francë, Portugali, Franca nuk diskutohet, vetëm nëse Mbappeja ndonë me lënë para idhullin e vete dhe mund të bëjnë dojë surprizë. Ndërkohë tek Angli, Zvicër, edhe dëshirë kam Zvicra, por mendoj që Anglia ka i 100 vjetë që këshu shkone, del aty me zika lone. It's coming home. Po, aty do vazhdoj dhe ca vitet mija sa të ndryshoj mentalitetin që Zvicër, kurse tek Holland, Turqi, kjo është më e paparashikuara për mua, mendoj që nuk duhet ta penalizojmë Turqin kaq shpejt. Ka një gjë. Jo, mos e nënvlerësojmë. A do ketë një surprizë? Si Vilma, kjo është pyetja. Turqia do jetë surpriza. Dhe surprizë është o Zvicra o Turqia. Zvicra. Për nga pesha specifike e këtyre përfaqësimeve kombëtare. Pse mendon që Anglia do kalojë këtë ndeshje? Jo, nuk mendova fare, thash kush do jetë surprizë. Kush do jetë surprizë? Anglia, për mua është Anglia po fitoj surprizë. Të shikojmë një garë bukur deri në fund, gjykoj që ato janë Angli-Holland. Mi pra mirë, a do kjetë surprizë të themur? Po, për nostalgjikët po. Jo, jo, kisë. Se thash, nuk ka marrë betëm për vazë në Majdanozi. Angli-Zvicër, për mendimin tim është Anglia, do vete bastë. Po, po. Po, se vese do e humbësh. Është Anglia, po. Do e humbësh, më beso. Do fe një vlerë të vogël, nuk është problem. Dhe pa përfilshme, po. Dhe Holland-Turqi, kam dyshim. Dua Holanda, por... Në base dhe Turqia bëndo një... Ti shef që mund bëjnë surprizë. Spanjë-Gjermani? Se po për të katërta. Dhe Portugali-Francë? Franca. Franca, më thonë Francë-Gjermani për ty. Fakt, dhe të një preashtim ka, ke Spanjë-Gjermani dalin të dyja. Kështu me dojnë. Do ishte mirë, do ishte mirë. Gjere, se aji robotin a ka fi shumë për në Gjermania o Franca, unë e tharë që në fillim. Oke. Patush, do i bësh pak analizë fidave? Do njëra do shkojnë shtesë? Base, base. Spanjë-Gjermani me sigurin. Spanjë-Gjermani. O, po, ati pas të jetë. Por, unë jam me lirimin, të grupi Anglisë dhe Hollandës do kemi një surprizë. Se kush do tjetë surprizë. Anglia nuk fiton, arrojeni. E kam darë, Kristian. Jo, ja uvdhem të e theme pini të plodhë. Dhe kam tre... Ata uvdjetin duke. Kam si në botror, si në Europianin e kaluar, që zihem në për studio televizive, që nuk kalon Anglia dhe gjithmon ka dalë. Do më dalë dhe këtë herë. E ka bërë borgë. Tani, profeci nuk dim, kjo është... Absolutisht. Por që për mua, këtë tete ekipet janë të nivellit shumë të lartë, dhe Turqia të regoj sot, pra asë një nuk është surprizë. Nuk është surprizë që të kualifikohet. Tani, se si do dalin, aty varet do dhe fatë, si që mori sot Turqisë
minutën e dytë u bë goli, shumë ndeshje mund të interpretohen 100 minutat e para, dhe këto janë ekipe që dijen të arruajnë rezultatin. Pra një gabim është i pafalshëm për ekipin. Pra mendoj që natyrisht Spanjë, Gjermani, ti s'di këtë, do më thënë, janë dy shkolla të forta, janë dy institucione, janë dy kancelari të jashtëzakonshme të futbollit botëror. Do më thënë, barazimi, shtesa, fitoria e njërës të tjetër nuk është surprizë. Pra, po qofë se duhet me thënë një gjë, për mua jam për Spanjën,